Compania Debt International Advisory me deg në Shqipëri e kontraktuar nga OSSH dhe qes shpërndarja për mbledhjen e borxhit financiar tek 318.000 konsumatorë të energjisë elektrike, nuk ka kryer këtë funksion, por ka pastruar miliona euro dhe dollar të individve me pushtet politik dhe persona VIP në Shqipëri. Shqiptarja.com zbardh faktet se i arrestuari Kastriot Ismailaj në maskën e marrëveshjes me kompaninë çeke qes shpërndarja për mbledhjen e borxheve ka kryer mbi 100 transaksione bankare. Para këto që kanë qenë të personave të rrethit shoqëror të tij. Ndërkohë, sipas vendimit të kompanisë, më 2 gusht 2010-ën Kastriot Ismailaj ishte caktuar përfaqësuesi i kësaj kompanie. Nga Debt International Advisory, parat kanë dalë nga Shqipëria duke hyrë në llogaritë 10 kompanive të tjera që veprojnë në rreth 15 shtete. Bëhet fjalë për shuma financiare që ka dyshimet forta si përkasi njerëzve të politikës dhe personave VIP në Shqipëri, pasi kjo kompani fantazmë nuk ka kryer as vjeljen e borxheve të çes shpërndarjes për të justifikuar transfertat, aq më tepër që shuma e transfertave është shumë më e madhe se 5 milion euro. Sipas një grafiku të drejtorisë pastrimit të parave në policinë e shtetit, është pikërisht kompania më sipërme që ka kryer mbi 100 transaksione nga Shqipëria në drejtim të 10 vendeve të huaja ku kanë lëvizur miliona euro deri në Kongo të Afrikës. Prokuroria vion të kryej hetime se kush fshihet prapa këtyre transaksioneve, ndërkohë që momentalisht në llogaritë e Kastriot Ismailajt janë sekuestruar 3.2 milion euro dhe disa qindra mijëra dollar.